I dashur Dori, të kam dërguar disa letra si mënyra më e mirë që kam gjetur për të biseduar me ty. Sepse ti e di që unë i besoj universit dhe energjive. Pyes vete nëse letrat kanë mbritur në atë botën tënde me siguri shumë të bukur, sepse ende pres një poezi, një përgjigje nga ty. Shpesh e pyes edhe jetën pse mi bën gjërat kaq të vështira, dhe ajo gjithnjë përgjigjet, sepse ty të pëlqejnë sfidat. E vërtet është, po këtë sfidën e të jetuarit pa ty plot 20 vjet, nuk gjej fjalë ta përshkruaj dhe me vështirësi e përballoj. Letrat që ti i kushtove. Edhe letrat kanë qenë rrjedhim logjik i asaj mungesës dhe i dëshirës për të komunikuar. Ka pas shumë momente që kisha shumë nevojë t'i thoshja gjërat. Shkruaj tani, e shkruaj. Dhe pastaj e pash që ishte një mënyrë shumë e mirë për të biseduar. Pastaj letrat pasuan njëra tjetrën, ndonjëherë edhe në përfitorët e Dorit ose në ditëlindjet e Dorit. Po çfarë i tregon? Në këto letra i tregoj çfarë ndodh me ne, gjithmonë mund dhe fëmijët jemi në qendër të dhe në retrospektiv se si jemi njohur, sepse mendoj që të botoj një libër. Dori nuk më linte si për ta vlerë vetëm poezi, shpeshherë më linte edhe letra, dhe letrat janë vërtet shumë të bukura. Në ato letra herë kërkon falje, herë është i natosur me mua me zemrimin tim. Po janë vërtet letra shumë bukura dhe unë nuk i kam botuar asnjëherë. Kështu që libri do të jetë shumë i plot me letrat e mia dhe letrat e Dorit janë poezit. Është amaneti, letra amanet që i ka lënë Elios, e cila është vërtet shumë e bukur. Mbasi kam lexuar një paragraf të asaj letre kam rënë në dashuri për erë të dytë me Dorin, sinqerisht. Sepse vetëm Dori mund të bënte që t'i linte djalit amanet që në qovë se do kesh mundësi të shkosh jashtë për të shkolluar, shko, që mami të mbetet vetëm dhe të bë një lidhje tjetër se është shumë hera. Ne i gjetëm letrën shumë më vonë se sa Dori iku. Pa jo mbetet një nga gjërat më të bukura që Dori ka. Ai paragrafi, sepse paragraf të tjerë ishin të lidhur me... Të gjithë nuk e mendova asnjëherë, Gjul. Asnjëherë. Po jo, asnjëherë.